Honey, duhet të urgjentisht të përcaktojmë një vend domethënës për spitalin rajonal të Fierit, që i shërbej të gjithë jugut Shqipërisë, dhe jo vetëm jugut Shqipërisë, por edhe të tjerëve. Duhet një pol tjetër i shërbimit shëndetësor. Nuk është vetëm ndërtim, është dhe transferim teknologjie, është dhe transferim dije, sepse për një periudhë kohë do të administrohet nga burimet njerëzore të sistemit shëndetësor të Republikës së Turqisë. Pra, menaxheri, shefi burime njerëzore, shefat e pavioneve do të jenë të gjithë të sistemit shëndetësor publik të Republikës së Turqisë. Do të jetë spital publik, do të jetë spital pjesë e rrjetit të spitaleve publike të Republikës së Shqipërisë, do të shërbej me të njëjtat standarde në aspektin financiar, pra nuk do ketë asnjë ngarkesë për qytetarët, do të jetë shërbim falas, siç është në të gjithë spitalet sot publike. Dhe për një periudhë kohë do të bëhet në këtë formë deri kur të transferohet komplet nga pikpamja e menaxhimit dhe nga pikpamja e drejtimit pavione tek mjekët dhe administratorët tam. Burime njerëzore do të administrohen si thash nga vetë ata me një sistem, do të rekrutohen mjekët, do të rekrutohen infermierët me gjithë standardet e duhura, do shërbej si një laborator i dijeve të transferuara, rritje kapacitetesh, eksperiencë e gjitha me radhë. Dhe mbi të gjitha do të realizoj ato objektiv që kemi pasur prej kohësh, që të kemi në zonën e Fierit një spital që i shërben popullit në gjithë zonën e jugut dhe pastaj natyrisht edhe të tjerët pa diskutim. Në vend që të hikin në Turqi, ata që e kanë fiksim që duhet shkojnë në Turqi, të mund të vinë këtu dhe të kenë të njëjtin shërbim si të kenë në mes të Stambollit, në mes të Ankarës. Çështja është që sfida, siç e dëgjuat, është ky spital do ndërtohet për 3 muaj. Tani duhet të përcaktojmë me urgjencë zonën. Zona duhet të jetë, domethënëse, duhet të jetë në anë të autostradës, pra jo larg nga autostrada, duhet të ketë patjetër akses plot në infrastrukturë, nga pamja e ujit, e energjisë etj. Etj., që s'është problem kjo. Dhe javën tjetër fillon puna. Në kuptimin që vinë të hënën njerëz të ngarkuar për këtë punë, për të bërë matjet, projektin janë ndërkohë duke e bërë gati, bazuar në gjitha modulet që ata i kanë dhe i përdorin kudo, për veten e tyre, dhe ne du t'i vëmë në shërbim gjithçka, asnjë zvaritje, jo leja ndërtimit, jo leja kësaj, jo leja kësaj. Kjo është detyra jote. Kjo punë duhet bërë sa hapë mbyllësit. Duhet ngresh këtu një skuadër, e tre veta, që të merë vetëm e të punë. Nuk kam punë ata të vinë e të kërkojnë, jo në duhet kjo, jo në duhet ajo, jo shko merë atë të zjarit, jo ik merë atë të mjedisit, jo merë dhe këtë, këto të i bëjmë ne. Do i shërbejmë ne. Ministria ka caktuar një person vetëm për Fierin, vetëm për këtë, dhe ne ta bëjmë të punë me sukses. Në po ta arrin ata, se është sfida e tyre, se sfida jonë 3 muaj, shkëlqyshëm. Po në qëllë se ata nuk e arrin, mos jetë për fajnë tonë, mos tonë që në avonuat ju për këtë, s'morëm atë të. Ne duhet jemi në regull nga anë jonë. Pastaj, bëhet për 3 muaj, bëhet për 4, bëhet për 5, është puna tyre. Ata thonë e bëjmë për 3, vinë ta bëjmë për 3. Okay? Okay. Kjo është gjë. Në regull?
Dhe të shkojmë tani të shikojmë në vend eksaktësisht çfarë kanë identifikuar ju si vende të mundshme, sepse ky do të jetë spital shëmbulltyr e vizionit dhe e ambicisë që kemi ne. Dhe duhet jetë i aksesueshëm me shpejtësi nga gjithë. Dakor, ti do merresh me gjithë aspektet e kartografisë. Nëse do të kemi një sipërfaqe publike, perfekt. Nëse do të jetë publike dhe private, s'ka problem. Me pronarët e mundshëm do të bëjmë më një herë kontaktin dhe marrëveshjen që ata të dakordsohen me ne që të na japin akses të punojmë dhe ndërkohë ne të angazhohemi me shkrim, me marrëveshje që gjithë procedurat e shpronësimeve do të kryhen në kohë, jo siç u bën tërkus shpronësimet për Elevanit për autostradën, që na i las Aliu në kuriz mal, edhe që as letrat s'kishin bërë, as e kishin humbur edhe dokumentat e gjitha, që na u desh kaq kohë që më në fund të sistemojmë, po tjetë një marveshje e sakt që njëzit të adit. Do, ata do tjenë gatshëm të lënë pronën në dispozicion, por ama ata të adin që në filan datë do marrin lekët. Çdo ditë që shkon për te i angazhimit, ne jemi detyruar të paguem penalti për çdo ditë. Kështu që... Shumë dakord. Okej? Okay? Në rrejtë.